Ditën e martë u mbajtë mbledhja jashtëzakonshme e kuvendit komunal, ku përveç miratimit të financimit të përkohshëm, shpesh u diskutua edhe për çështjet e tjera politike, që nuk kishin fare të bëjnë me pikën e rendit të ditës. Unë kam votu, kam qenë përmbajtur, sepse thjesht, si pas ligjit, ne kemi qenë të obligumun që ose deri me 31/12 ose të aprovojmë bugjetin për vitin 2016, ose të aprovojmë vendimin për financim të përkohshëm. Na jemi komuna e vetme, mendojmë, jo vetëm në Martëzi, por me zë edhe ma gjan, si sot me 15, 16, 17, disa ishte ditë, 19, nuk kemi as bugjet, as vendim të përkohshëm për financim. Besoj që është tepër sarkastike, dhe tepër pa kuptueshme, pa logjikshme, jo e thjesht analfabete politike, që ne t'ju besojmë në gjë dhe të mundoni që në për këtë mjegull të na udhëheqni edhe këtë vit krejt. Fjalën e kam për shumicën parlamentare. Dreni burrën këtë foltore, këtë kalzoni, shqip, a ekziston mo kjo shumicë parlamentare, a ekziston këtë pushtet, ma, a nuk ekziston. Mas keni kasëvet, e thëmir bëllë para folësi, edhe me aprovu t'ja kishet aprovu rebalansin me gjitha kritikat, cilat i keni thani ju, nuk ka liqë që mundet me mbrojt për përgjësia kërken për jush as për jesh. Nuk eksisten e liqë, po që se i shkel procedura financimit, procedurat e hargjimit budjetit, nuk ka kush që mundet me abolu për jetu në faje. Unë jam kundra, kam e votu kundra, kam qenë në këshill i përmbajtu në thonë të kam e votu kundra. Pse? Jam kundra sepse në që se kena lanë komunën pa finansim, në që se kena lanë të punëtor pa rogar, në që se kena lanë kejtë të pasoja qilë të kena si një vedishme e kena pru vedi në atë situat, atër të lanë komunën në qilin të edhe një 10 ditë ose 15 ditë ose një mujë ditë pa finansim, se duhe në me pru bugjetin. Pse mi e votu finansimin e përkosh? Ku i mi e votu? Parlamentit, kryetari parlamentin falë, i cili nuk ka ma vëtë besimin e 17 qytetarëve. Kryetarin e komunës i cili nuk ka ma besimin e 17 qytetarëve, nuk ka ma besimin për me qeverisë. Kuptohet që as kjo mbledhje nuk mund të kalonte pa diskutimin për rebalancin e buxhetit për vitin e kaluar. Na nuk kena ken kundër rebalancit, si rebalanc, po kena ken kundër ati rebalanc që na ishtë prune e aty, me aprovu, dhe ka ken e parapame që o ashtë të sikur është dhanë ose mos më aprovu as pak ai avallant. Ne s'ta kanë brutu vetë me votu për avallant, as pak. Dhe më honë, por ata e kanë vërsu vetë, a mundet, as mundet me kalu, edhe a ishtë që është i prepetyne. Se ka kënë pëngesë, a janë nuk ka kënë kurfa pëngesët, kanë egzistu kushtet. Budgeti i vitit kalum e kanë vëndësu që ata pare në tërsit të 3 milion kënë kënë para pame për këtimin e krediteve, ne kemi pas komedit sa roga pa avan që mund kënë para pëmë me budget, edhe kemi pas obligime ndaj furnitore, si edhe transfer ndaj organizata publike cilat kanë kënë para pëmë me budget dhe nuk kanë kënë të realizu me 100%. Për atë, rri prapa sasaj që krediti ka mujtë më marë edhe ka mujtë më realizu në tërsi para vitit ri. Mos ishte ndiku në ministri me njës letrën cilë normal që e njësin nëtë përmbajti ata si e ka njës edhe sikur Zotni Gjeka mos kishtë ndiku këtë drejtori i bankës si mos mulshu mjetet. Ata mjetet kishin qenë logaritë komunës, me bugjet komunës kanë qenë para pa me rogat cilat kanë mujtë mu pagu, edhe punëtorë, qytetarë, i vetmi fajtorë që nuk është ba pagesa e kredis, edhe nuk janë ba pagesët e rogave, është Zotni Fatmir Gjeka, këtë të keni qartë. Ka pas kohë mjaftë që moralizu, për qëllimi i dikuj që me kalu shpenzimet jashtë ligjit, aty s'ka kërku mendimin e Ministrisë së Financave. A ka nevoj 7.000 euro, mi banë pas edhe 2.000 euro. Kjo çështje ashtu si edhe më parë kanë gjatur debate të ashpra në mes këshilltarëve në kuvend, ku pati edhe deklarata interesante në lidhje me shumicën qeverisës. Unë kam prit për kolegve, për shokve të mi të forces, të dalin haptës tu, që punëtorve, qytetarve, që kërkojnë falje. Edhe ditë kam thonë këtu dhe janë qeshtë ta në stime, kam thonë të dashur punëtor, të dashur qytetar, rroga pare s'ka. Kjo ka qenë përfundimi im atë ditë. Shikoni mërë burë. Me dalë këtu, Haxhi Sulejmani,
i cili tash 20 vjet punon këtu. Të kena pa marr haxhim apo. Kërkan prej antarëve të forcës me kërku falje për 500 punëtorëve që nuk janë dhënë rrogat. Pa keni marrë ju. Na me dal me na kërku falje 500 punëtorëve. Delni he burr në këtë folklore dhe thoni kryetarit ku i ke çu paret. Çaj zba me paret e buxhetit. Ku kanë shkuar ata keq përdorime? Keni pagu sportin e Podgoricës? Folklore, pizza. Pa keni marrë për burr ju. Ça më dhoni ju? Deri kur më kështu? Zotri kryetari i kuvendit prej këtij momenti shumicë parlamentare ma nuk ka. Kështu që ta dini edhe ju antar të opozitës. Shumicë parlamentare ma nuk ka. Gjithmonë kena me fol për keqpërdorimet. Kështu që këtë gjatë ta keni qartë. Nëse një këshilltar, një kryetar komune e shtyn për kundër iniciativës personale time partison që të bëhet ndikime apo ndërtime në cisojit që dhe të bëjmë lishtat të shumëta, a e ku besimin. Para të nuk është kulme, të nuk është fundi i koalicionit. Nëse donë me çdo kusht, mos realizoj kreditin, vetëm që të mbuloj shpenzimet e veta, atëherë aty ka të bëjë që aty është humbur besimi. Sa i përket temës sotit, te kjo pikë kemi ardhur për arsye se na nuk kemi votuar buxhetin cilin e kemi pas si ekzekutiv të përfunumun, si sekretariat të bëm gati, i dorëzumun kuvendit për më ardhë për të këshiltarët dhe më apërru. Me mendim pozitiv të Ministrisë Financëve. Po është to kemi pas mendim pozitiv e për rebalancë, kurse sa i përket shumicës e cilë u heqen kumërën në cinit, ajo ka marru të funksionumi që në 16 nënorë. Kuvendi si gjithmonë pati edhe diskutime, ku nuk munguan batuta dhe shumta. Vjen edhe mirë që i djali ri për i forcës, e kam fjallin për ty, Murat, që i marrë guzimin edhe e tregen një burrin politik, edhe del për para, edhe thot qëndrimin e vetë. Po nëse ti ju keni mil drunë e shtrandë, Fatmir Zjekën në bache, po kush ka faj Margen Siman Bebu? Po kush ka faj atë? A i ka hajde se të ka prish bukurin e kopshtin, pa i ka dole në kopsht tjetër, ja ka prish ati tjetër, se kur shtremenor shkon shto? Alesh, s'kem në faj se keni mil drunë e shtrandë. Bëla pojtojnë me ty, por drunë e shtrandë të keni mil ju. Me ceremoni, pasachme, parlamentare, ta shaj drunë shtrandë, bëla ka kalu në tjetër, tërë du të me apre degat, pajtojnë, degat du të me apre. Duke urujtur, më zbaj një gabim, se a ish gabim, me thanë, dru ish shtrandë. Ish druja jonë. Ish druja jonë. A jona. U shumë rallë herë një, zotrin Shkrela, ty bisedu si më këthën temë. Se ky është mjeshtri i cili ditë tanë mi zbukuru. Edhe mi shtreptu, se keni pas mardhanje shumë të afërta, me zotrin, kryetarin e komunës, e keni ende, edhe dhe me thalë pështetin i një tjetërin. Pështetin e dhe jamani kraun i një tjetërin. Ju shamatoheni ditën e natën manevroni bashkë. Ju prej pozitës, po thëmë, shëmatojni, ditën, mrami, gjinën dikun atje, të pasën dhe, edhe diska manipulojnë zbashkë. Ja, shtë ishte, mos e qeshti në zifiqë, mos e qeshti. Për e shërë që i kryetari i komunës e shumë i lollën diqka. Se ishte edhe i knashëm se po i kalën ke pikë. Dhe gjëti, pa marë parasysh se ishtë kja pozita, pozitë shkatërume, e ranume, si të duni me thamë, kur ishtë me vëtu, doni janë pro. Në fund financimi përkoshëm miratua me shumicën e votave dhe tani pritet sjedhja bugjetit për vitin e ardhshëm, i cili duhet të miratohet deri me datën 1 mars.